Jemi kthyer sërish në një kafe prej shtëpisë. Tani do të lidhemi direkt me Visorin, i cili është në kryeqytet, duke ndjekur aktivitetet e shumta të cilat po ndodhen atje. Tash besoj duhet të jetë në sheshin Zaja Pajaziti, që është një turte alo më të madhe se kjo e juna. Visar, apo më dëgjon? Blerona, përshëndetje për ty, po për të gjaj, edhe na faktikisht jemi të sheshi Ibrahim Rugova këtu. Jam pikërisht me dy tortet mdhaja, njëri është i në Kosovës, njëri i Norvegjis. Po pse pikërisht i Norvegjis edhe i Kosovës, kuptohet se është dita pavarësisë Kosovës 11 vjetore. Kam e nga të regu vetë Viktoria, e cila i ka bu këto torte me durët e veta, nëse s'ka bëja. Apo Viktoria, apo të kanë dimu dikur shetër? I ke përësit? Po. Po cila është kjo arsye? I ke siel dy torte bashkë të sheshi i Ibrahim Rugova? Pret është dita parvasisë e Kosovës, e po të shef me festuar me kreshtë të smitë Kosovë, një torte për krejtë, sa janë me një, erë për të smisa nuk e në porë, erë lupin porë, erë nësha nuk shkon shkollë, erë nësha nuk o porë vetë. Erë tani po të shef me, po janë me mojtë menë, një ditë e mirë, sa kujtonë, erë lunën bashkë me tjetë rasmi, erë idejet me për... E kujna ka qenë ideja? Ime. Ideja ka qenë e Viktorisë. Viktorën e kemi gjysë shqiptare, gjysë nërvezjeza, apo? Po, mirë për të në Shqipë? Po. A ke jetu në Kosovë në pjesë jetës, a jo? Po, një vjetë. Një vjetë ke jetu, edhe për një vjetë ke mujtë me mësu kështu Shqipën, apo e ke ditë edhe më përpara? Ma e përpara. Ma përpara. Për ndryshë kështë vlajot, Bina, kjo nuk është edhe shumë mirë me Shqipën, a ke fillu me mësu Shqipën vlajot? Emri që ka vlajot? Hans Robin. Edhe njerë? Hans Robin. Hans Robin, okej. Hans Robin, na premton që kime mësu Shqipën? You will learn Albanian? Po. Apo të mësën motra? Pak. Pak. Tortet, kena mi ndo për krejt këta rinin këtu, këta fmi që jënë. Apo të një me ongër torte? Urime 11 vjetore? Apo i thujna Viktorias edhe Klaus Fobin? Apo? Hans Robin. Klaus Robin? Novo. Okej, fajm derit për tortet. Fajm derit! Apo i prejna, dhëtë për njerë këni me preja, cënë për prejnë të të Kosovës atë Norvegjis? Norvegjis. Norvegjis, okej. Kosovës? Po, Kosovës. Shkote atje, une e haju prejnë. Deron, a do një pjesë torte? Me shumë qef, edhe pse këto, kjo shumë e ma dhe këtu, veç mu më kam betë edhe pak zëti veseli që e provoj. Të rekop, veç pak fëmija se halo se këna prej torte në zamërë. Ja, o në zamërë. Mendës po presin krejt me ongër torte. Dhe në drejt për të kalëzë, jem të lakë mu me ongër një piesë. Po së pëdia me ongër të Kosovë, sa të Norvegjis. Dyat ka pak. Ty pleron, që fare me ta pru? Cilën dush, Visar, cilën dush? Bleron, s'ka problem. Hajde pra. Tre... Hajde bashkëmija me mu, 3, 2, 1, gëzuar! Hej, që kje pjesë është e jam, ja mëse anë e kërkosh. Po du me provu i pare, mësë lakëmë një fëmija se ketë këna me ongër. A pe provën të i pare? A o ne? Pas një mukë notë zamër. Okej. Derona, Derona, une po vazhdoj për mënuna me të përdu mes të fëmijeve, më falë një fëmi. A muj me vazhdoj dhe disa minuta këtu? Po, po, lirisht, mje pak atmosferë të shuajmë qka ka për rrët. Derona? Vesh pak shtyra, vesh pak shpita njëna. Okej, ndërku që për prejet turtja, përshojmë që është të prejet turtja, apelojmë disa momentet dhe risat prejet. Unë e kam blerun, nëse për më të gjënë edhe një vojzë dvogël që ka shprejt dëshiren me recitu një vjesh për pavarësin e Kosovës, edhe ka vesh një fustanë,
e ka vesh një fustan me flamur të Kosovës, 1, 2, 3, 4, 5, edhe një kuja ke rru... A, i pas ka rru edhe një, a, që ti je yli 6, okej? Okay? Që ke jabrin? Alia. A përre të të në vjërshën bashkë me muë në pëtë dëgjë edhe këtë shiku si e në live? Po. Okej, okay. A je gati? Po. Alia, po të presim. Pavarësia sa gjatë të pretëm, më në fund erdhe, 17 shkurte, mirë se na erdhe, gjakon të gjësht, i derdhëm për liri, ishte qmim i madhë për të shtetëm pavarësi. Bravo, zamrat e mija, qafëm, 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 o, oh, sa të mira. A pa një turte tash? Po. Okej, okay, ju dua shumë urime, urime. Vazhdojmë pak mbrapa, kështu me kamermanin, faleminderit shumë, shumë të kuptueshëm kret këta që po presin me angër turtën nderon. S'kam faj kam prit gjatë deri sa hynë në live. Sepse kam pru turtën qysh prej orës 11. Urna? Po them shumë e bukur ishte recitimi i vajzave. Ishte i rastëshëm, më thanë, a bën me recitu t'i qka, thash, s'ka problem në momentin që fillojmë jemi live, edhe kemi me bo këtë pjesën e recitimit. Thash që prej orës 11 kam prit për tortën, shumë durushëm kanë qenë, thash po e shfrytëzojnë rastin edhe krejt, fëmija jënë të angër, që pishojmë që shënë grumbullu atje. Ves ju boftë mirë zemrave të vogla. E unë bleron nanën tjetër atje të sheshi Skënderbeu, janë bledhë dhe gastronom të Prishtinës, me një parasitje interesante që do të bëhet për pak minuta. Okej, po t'jo kura ko, dhe risa t'kallon të kjesa tjetër. Më ndeshta me t'pyty, a me vazhdu drejt munis atje, apo po e bëjmë ndo një shkëputje të vogël? Jo, po e bëjmë një shkëputje të vogël, dhe risa t'kallon të kjesa tjetër, në njërë që të mësë humbim ko për dhe risa ec, edhe t'presim t'akuhemi të kë ndaja gastronomëve të Prishtinas. Pa problem. Shihemi.